Që bën mrekulli. Ai ta jep që ti me bën mrekulli. Po, po. E vërtetë. E jemi dakord. E vërtetë. Që as ti s'i beson vetes tu, wow! Fare. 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 Aldo, si kalove sot, Aldo? Shumë mirë. Pashë në ca momente Ishin ca momente, ha, ishin ca momente intime, ha? Mund të quajmë intime? Vallëzim intim, po. Po sensual, kërcim sensual, po. po. E, bëj atë nga shpesh. E, kërcen me gjuhën e trupit, Aldo. E kam pjesë repertorit, si? Kërcen me Me gjuhën e jo, trupit. Jo, gjënë e bën. Se nuk i bën me këdo, Aldo. A, s'e di, përke. Unë s'baj... Zgjedh dhe bën. Se gjen dhe bën ka konotacion tjetër. Zgjedh dhe bën. Po, gjen, se. Jo, jo, zgjedh. Duhet ta gjesh. Po mos doja jo. Si bën ti? E te prova, thu? Jo, ma, po dalim te fjalët e mia, që i thash dje asaj. Ç'e the ti? Që keni filluar ato cicërimat me Aldon, çuku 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 me njëri tjetrin. Mm. Drejtori i shkollës me presidentin e shkollës. Edhe ato kanë lezetin e vet, edhe cicërimat kanë lezetin e vet. Do hani burg more. Pse? Presidentja pa është akoma 17 vjeç. Ah, po. Ti je drejtori. Do të heqin dhe patentën? Po, po, po të ishte 17 vjeç, po. Po të ishte 17 vjeç, do ishte jashtë. Jemi të dy maxhoren, s'ka lidhje fare mosha. Se të vi të gjykoj unë për moshë, mi bie pastaj. T'ja fusësh vetes bam. Ja dhe Zena, ja dhe Mr. Performanca. Dy lëvizje bëri me kulo. Që është me Mr. Performancën.